Hasani, ligjërisht, ku ka qënë e sakt, pra e duhur, lëvizja e policisë shqiptare, dhe ku ka qënë e gabuar? Po t'jap dy faktor, e para, që ende pa u kapur, po themi këta persona, drejtori përgjithshëm i policisë së shtetit, zoti Rumbullaku, doli dhe tha, janë këta personat përgjegjës. Pra, po themi, ende pa përfunduar hetimet e të tjerë me radhë, duke u bazuar vetëm në dëshmin e një vajze e cila është një person shumë i afërt i porositit, ati që akuzohet si porositit, Edmonda Xhia. Sa mundet, po themi, këta persona të mbrohen me faktin që drejtori përgjithshëm i policisë doli përpara se të bëhej gjyqi dhe t'i fajsonte në një përballje me ligjin? Unë faktikisht do të thosha që policia shqiptare nuk bën një deklaratë të drejtë kur thotë që janë fajtorë, për arsye sepse policia britanike, në qoftë se ka arrestime të tilla, bën që ka një dyshim të arsyeshëm që këta mund të jetë persona. Por jo një vendim, po themi gjykate. Vendimet se nëse është dikush fajtor i merr gjykata në Britani dhe juria dhe që janë për atë punë dhe jo policia. Policia thjesht zbaton vendimet e prokurorisë për të arrestuar persona të dyshuar ku ka dyshim të arsyeshëm. Bërja fajtor ose jo, në farë mënyrë deklaratat e nxituara pavarësisht triumfit të policisë shqiptare mund të luhen në dorët e atyre të akuzuarve, duke thënë që nuk do të kemi një gjykim të drejtë për arsye sepse ne jemi shpallur fajtor përpara se të kapshim dhe përpara se të na dëgjoshin nëse jemi fajtor apo jo. Kështu që do të kërkosha autoritetet shqiptare të jenë të matur sepse drejtësia britanike vepron në bazë të fakteve, në bazë të ligjeve, në bazë të historisë së ekstradimit me Shqipërinë dhe garancive që do të merr Britania, gjykatat britanike se drejtësia shqiptare pavarësisht veprave të rënda të kryera nga atë dyshuarit, do të zbatoj vetëm ligjin dhe do të dënoj në bazë të provave dhe jo në deklaratave të policisë apo njëra tjetra.